Zia e protestës është një moment reflektimi, jo vetëm në solidaritet me gratë e vrara, por edhe për heshtjen institucionale. Dhe kjo zi mbar gjithë fuqinë për brenda për të transformuar në zë. Dhe unë shpresoj që 2020, 8 marsi 2020, të ketë sa më shumë zë edhe sa më pak zi.